Pjestartë të Ministrisë së punve të brëndshme nga shkupi më brëmë në mesnat kanë realizuar aksione kontrolojësë në dy lokale natë në fshatin Qegran. Me këtë ras në objektin Bili janë ndaluar 4 shtetase të huaja, 3 nga Shqipëria dhe një nga Kosova. Vajzat e moshës nga 21 dheri në moshën 36 vjeqë, kanë qenë të angazhuara si valtare dhe kanë qëndruar në kundërshtim me regullat dhe kanë kishë përdorur qëndrimin turistik. Si pas policisë, ata janë arestuar dhe mbajtur në stacionin policor në Gosivar për procedur të mëtejsh ku do të vërtetohet të involvimi eventual i tyre në trekti me njerës apo prostitucion. Në objektin e dytë nota nuk janë hansur shtetase të huaja.